Dhe po flasim të ndëruar shikues sot për lehtësimin e masave për disa biznese dhe i kemi bërë të ditura që nga sot pra që nga mëngjesi ato bizneset që do të mund të punojnë, do të mund të funksionojnë normalisht me disa restriksione, me kujdes të shtuar pra, por në këtë kategori nuk hyjnë ende qendra tregtare dhe ka sigurisht një shqetësim të pronarëve të atyre që menaxhojnë qendra tregtare për këtë shtyrje të afatit të paktën deri në fillimin e muajit të arshëm. Ne jemi në studio tani me Mauro Abruzzese, që është drejtori menaxhues i OCM, që është një qendër, një kompani në fakt që menaxhon disa qendra tregtare, jo vetëm në Kosovë, por edhe për te, edhe në vende të Ballkanit. Buongiorno. Buongiorno. Mirëmëngjesi. Pra, po para të flasim për hapjen e qendrave tregtare dhe për atë se sa ju ka kushtuar kjo pauzë qendrave tregtare, atë sqarojmë pak për kompaninë, për OCM, çfarë kompani është dhe si cilat janë qendrat, disa prej qendrave tregtare ndoshta që i menaxhoni aktualisht. OCM ke gestione fa e OCM è la prima società specializzata nella gestione e nella commercializzazione di centri commerciali complessi polivalenti d'uffici dei Balcani. In Kosovo ha sviluppato, commercializzato e gestisce il complesso Door the Village. Është një prej kompanive të para në Balkan, sviluppando un nuovo complesso, il Gila Nuova Gila. Menaxhimin e qendrës komerciale. E abbiamo e para është ajo The Village. L'inizio della gestione edhe dy të tjera di lusso per prodotti di managem in Pristina. Ci occupiamo di consulenza da 360 gradi. Do të jetë si shpejti një qendër tregtare në Prishtinë, të nivellit pak më të lartë, allo sviluppo, ku do të bëjmë menaxhimin ne e la gestione. Po shpresoj të jetë në rregull me përkthimin edhe shikuesit të kenë mundësi ta kuptojnë edhe atë që po e thot zoti Mauricio. Pra në fakt ka një periudhë, më shumë se 2 muaj që qendra tregtare janë mbyllur, sikur edhe shumë biznese të tjera realisht edhe në vendin tonë. Si keni parë ju këtë mbyllje? Ishte krejt normalisht e pa planifikuar, po sa çfar kostoje ka, mund të themi, çfar dëmësh ka ky vendim për qendra tregtare në përgjithësi, po për ato që menaxhonin në veçanti? Ma la chiusura purtroppo per colpa della pandemia è stato a livello europeo un danno, a livello mondiale e a livello europeo un danno veramente alto, perché a livello botror, i centri commerciali, il retail in generale, che si centro commerciale del retail park di una certa continuità. Që domet jam në kontinuitetin e punës dhe kjo ndales është kogja e rëndë për biznesin. Në generale, facciamo un esempio di The Village a 1000 persone circa dirette. Shambo The Village i kodë pësuar 1000 punëtor direkte dhe jep pun goti 2000 personave. Molte di questi operatori fanno parte di catene dhe shumë për i këtyne për shambo janë kompani zingjirore di fornitura e gestione që bëjnë fornizimin me mall, bëjnë allo stesso tempo ci sono investimenti cospicui fatti dalle varie proprietà dei centri dhe kanë magazinin e njëjtë grazie al canone di locazione che viene corrisposto ja shton koston sigurisht këtyre veprimtarive për arsye se duhet të paguajnë edhe qiro e që rotin në olta normalisht, që jënë domet shumë të mdha. Ricominciare a lavorare in totale sicurezza. Mirë, për ne kemi morti gjitha mosët që në fillojmë. Pra, është një pauzë gjatë, sigurisht për qendra trektore, është një pauzë gjatë edhe për bizneset që funksionojnë brenda atyre qendrave trektore, dhe në fakt të zëmë po hapën në një periudhë që është në gjysmë sezon, të zëmë periudhën, periudha pranverë, verë, po thuaj se e veshjeve, për shambull e mbathjeve, po shkon po thuaj se kur hapën në këtë periudhë, sa mendoni që mund të arrimarin ato vetën, për shambull bizneset, dyqanët e ndryshme që funksionojnë brenda qendrave tregtare? I danni possono essere molto alti perché ormai la stagione è quasi tra virgolette passata. Do me tion shumë të më dhosë, më thoi za, mujna me thonë që da tempo di solito c'è una
që un assortiment. Sezoni ka fillu dhe mund të më thonë që ka kalu, se për ambera vetëm ka kalu. Ci troviamo in un momento. Edhe jemi në një moment ku shitjet nuk kanë filluar ende. Soprattutto per il fashion, che è una delle categorie. Siamo in fashion, in categoria in fashion, ci sono strategiche në një qendër komerciale. Nuk është speranca do të thotë që e bën borën e qendrës komerciale, mirë po një aktivitet shumë e rëndësi. Il danno è che sta purtroppo abbiamo subito è abbastanza rilevante. Shumë i madh. Prende tutti gli attori della filiera. Edhe të gjithë janë të prekur nga ky. Nga ky pauzë. Shpresoj që nuk do të pyes diçka që veç e ka thënë zoti Maurici, që kjo një sharrim për shikuesit, meqenëse nuk e kam shumë rregull për kthimin, edhe mandej mund të pyes diçka që se kam kuptuar, meqenëse nga italishtja mund të kuptoj veç emrat e markave eventualisht kur përmendën. Kjo thjesht sa për një sharrim. Në fakt po flasim zoti Maurici për një situatë në cilën pak a shumë janë gjetur krejt vendet e botës, edhe rrjedhimisht edhe krejt qendra tregtare që funksionojnë në pothuajse shumicën e vendeve të botës, sepse nuk ishte askush imun ndaj COVID-19. Si kanë vepruar shtete tjera në raport me këto qendra tregtare për shembull? Allora, noi abbiamo, cioè noi ci siamo mossi in maniera omogenea con l'Associazione Direttori Centri Commerciali Italia, di cui io sono il vicepresidente, e il Consiglio Nazionale Centri Commerciali Italia, che rappresenta in Italia praticamente la Unë dhe zëvend president i shoqatës së menagerve të qendrë komerciale në Itali dhe kemi bërë e kanë formulu në Itali një protokoll të siguris që është protokoll specifik vetëm për COVID-19 që për shembull njëtin protokoll në Itali e kanë marrë në veprim dhe të njëjtin edhe ne këtu në Kosovë ja kemi dërguar ministrisë për të bërë spjegimin se si duhet të hapen qendra tregtare me protokoll specifik dhe nuk ka vend më të sigurt se qendra tregtare të hapura outdoor. Questo perché la filosofia è quella che per la gestione di qualsiasi complesso commerciale, se sia un managgim, come per esempio sia specializzata commerciale, si per shambull, o si jemi në këtë sektor, është një njeri që i menagjon hyrjen, daljen, protokollin, dhe në vazhdimësi masat e sigurisë, që do të është shumë më thjeshtë dall'Organizzazione Mondiale della Sanità. Të vijnë në veprim të gjitha këto protokole, ci saranno in quanto sarà questo soggetto unitario a gestirli tramite le società in outsourcing che lavorano all'interno dei centri commerciali come la vigilanza, il portierato, duke filluar nga sigurimi, tutte quante le attività, pastrimi e të gjitha bën edhe në menaxhimin e një kompanie. Distanziamento, që është shumë më thjesht dhe është shumë më sigurt se sot dyqane tjera që janë të hapura jashtë qendrave komerciale. Viene fatto in una maniera univoca, unitaria, është një sens unik për të gjitha dyqanet që gjinden me dorza. In Italia stiamo riaprendo adesso. Me dezinfektues, në Itali sot hapen të gjithë. In totale sicurezza. Dhe hapen me një siguri shumë të lartë. In quanto të njëjtën e kemi aplikuar edhe në Ferizaj, në qendra tregtare, ku do të jetë shërbimi i pastrimit do të jetë shumë më i madh se sa që ka qenë përpara, duke e Ju po e shpjegoni këtë konceptin e funksionimit të qendrave tregtare dhe pastërtia që është në niveli më të lartë brenda tyre, po ta zëm po na thuhet që duhet ta ruajmë distancën sociale, ta zëm që brenda një qendre tregtare ku ka një tollëvi, një lindje të shumë të madhe të njerëzve, kjo pothuajse është e pamundur apo jo? Si e mendoni këtë pjesë, edhe cilat janë përvojat nga qendra të tjera tregtare, ta zëm në Itali, me që ndoshta i keni më të freskëta edhe i keni informacionin nga dora e para atje. Allora noi siamo ieri abbiamo comunicato a tutti i nostri tenant con una circolare
quali sono le misure che devono seguire. Je kemi bër të gjithë i kemi njoftu të gjithë qira gjinë që i kemi në qendër me një protokoll caktuar se si duhet të veprohet në The Village. Në Ferizaj jemi shumë më të lehtësuar se nuk jemi të mbyllur, po jemi outdoor, jashtë. Të gjitha dyqanet që kanë hyrë nga jashtë dhe janë. Per quanto riguarda la distanza, noi abbiamo provato. Nëse përket distancës, e kemi bënë i vademekum, do thotë një rregullore, i cili ka ardhur nga Italia, që kanë bërë nga shoqata e qendrave komerciale të Italisë, i cili do të aplikojmë në Kosovë. Ka sinjalizime vertikale, horizontale, soi përket distancës, 1 metër gjysmë mes personave. Pastaj kemi edhe një radio store, do thotë një radio diffuzion, një zë që flet, që thotë që jep të nkohën edhe suggerimit që si duhet të veprohet me maska, me dorza, monitora che non ci siano assembramenti. Pastaj kemi edhe videokamera, do thot, ku mund të shifën në çdo rast dhe në çdo dyqan sa njerëz mund të hyjnë, sa njerëz hyjnë dhe të ndalohen grupacione të ndryshme. Noi coadiuviamo i vari tenant, li aiutiamo. Ne do të ndihmojmë të gjithë që reagjit, në të njëjtin moment duhet të jemi shumë strikt në respektimin e këtyre masave, që duhet të respektohet distanca e të gjitha masa tjera për të mbrojtur nga Covid. Delle criticità ci possono essere nella gestione delle nurserie, nella gestione dei bagni comuni, lì abbiamo un controllo continuo. Per shembull, njëra prej problemeve mund të jetë banjo publike në qendër komerciale ku i kemi dy fishu personelin i cili nuk i lejon më shumë se 4 persona të hyjnë brenda në banjo dhe të shfrytëzojnë ato. Në fakt, po flasim pak edhe për shprehin. Ka njerëz që kanë një shprehi për shkuar në qendra tregtare dhe rrjedhimisht edhe për të harxhuar ata që kanë një mundësi më të madhe. Në fakt, COVID-19 ka lënë pasojë shumë të mëdha në ekonomi, edhe në ekonomitë familjare dhe të njerëzit që mund mos kenë punuar për gjatë këtyre ditëve, muajve ndoshta. Sa mendoni që do të ketë rënje të shitjes, të tregtisë brenda, nuk e di, bizneseve që qarkullojnë, funksionojnë brenda qendrave tregtare? Nëse njerëzit kanë më pak para dhe ata e reduktojnë normalisht luksin, apo jo? Sicuramente la clientela si è leggermente disabituata, anche se tutti quanti i complessi commerciali, il 90% di essi hanno ipermercati o supermercati all'interno, farmacie e negozi che vendono prodotti per l'igiene della persona, che praticamente sono quelli autorizzati a rimanere aperti. Quindi comunque i centri non sono stati mai totalmente chiusi, sono rimasti letësisht njerëzit e kanë hup shprehin e takimin në qendrë komerciale, mirë po të gjitha qendrat komerciale në përgjithësi e kanë një supermerkat, e kanë për shemb dyqanet e higjienës dhe farmacitë, të cilat kanë punuar tonë kohën, dhe do të thotë njerëzit nuk është që nuk i kanë frekuentu qendrat komerciale, mirë po kanë shumë vërmëtari tjera të cilat i kanë hup klientat dhe nevojitit një kohën e gjatë për mu këthy klientat dhe të morë shperhin e njej që jënë për blerë dhe hargjem. Kjo lidhet të matë që shumica nuk kanë punu, nuk kanë të ardhura dhe kjo edhe e zvoglën e fuqin blerëse të klientave. Qendrat kanë punu vetëm me dyqanet që kanë qenë elementare dhe të lejuara të punojnë. A tornare ai livelli di una volta, sicuramente non subito, ma in maniera crescente. Po. Maurizio, faleminderit shumë. Maurizio Eshtova pak. Faleminderit shumë që ishit në studion e programit të mëngjesit. Ne sigurisht do të përcjellim edhe do t'i bëjmë të ditura krejt ato rregulla, kushte që duhet t'i plotësojnë, si më thonë, qytetarët për të qenë edhe për të hyrë brenda qendrave tregtare në mënyrë që thjesht shëndeti të jetë në radhë të parë. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen në program. Grazie a voi. Buongiorno. Dhe të ndruar shikuar.